A mund të na konfirmoni, ju lutem, kohën kur keni qenë Ministre e Financave, qeverinë e Abdullah Hutit? Nëse ju kujtohet. Kohën kur jeni emru edhe kohën kur e keni përfundu? A, keni thirë në cilësinë e Ministres së Arsimit, kështu që nuk e kam zjerë, dhe me thonë datat, nuk e kom ditë që e mftu në cilësinë e Ministres e Financave, kështu e kam edhe e-mailin. Kjo është edhe komisioni. Në Ministri të Arsimit kam qenë ministre prej datës 4 shkurt deri me datën 4 qershor. Me datën 4 qershor e kam dorëzuar mandatin ministrit Likaj dhe mandej kam lëviz tek Ministria e Financave dhe kam qëndruar deri në një muaj më duket para se me përfundu mandatin sepse mandej jam larguar dhe një muaj ka qenë si domethënë ushtrues detyre ministrit se kemi qenë qeverinë e detyrë gjatë procesit të zgjedhjeve, zotë Jakim Krasnishi. Po sakt data nuk më kujtohet, do të thonë data e lëshimit. Pra po e them, keni ftuar në cilësinë e Ministrës së Arsimit. Unë do t'ju bëj pyetje në lidhje me Ministrinë e Financave, për shkak se objekt hetimi i këtij komisioni është edhe çështja financiare, që ka të bëjë me atë se pyetjen që po qarkullon tash disa muaj se a janë blerë më shtrejt ose më lirë librat. Pra ndaj në një formë se tjetër ju implikon, bazë të karshise dhe bazë të asaj që keni pasë edhe përgjithsi institucionale ekzekutive. Ju jene, do me thonë, si Ministre e Financave në qërëshorë 2020, nërsa keni përfundu me dërheqe me 24 shkurë 2021. Në cilësin e Ministres e Financave, nësë ju kujtohet, a mund të në thoni sa kanë qenë planifikimet, sepse është shumë e rëndësishme të adinë, sa ka qenë planifikimi dhe sa ka qenë, do me thonë, fund sa ka përfundu, do më thonë, blerja e tekste dhe mësimoret për vitin, po flasmi vitin shkollor 2020-2021. E të ruar të vëtete, pra po e them, ftesën në komision e kam pas për me ardhë dhe me raportu në cilësin e ish ministrës arsimit. Kështu që këto janë dhona të cilat une nuk i kam, po me nëjë, po ta kisha ditur, ndo shta dhe do kisha nëzjerë, po e them edhe një gjë. Sa i përket planifikimit, planifikimin e buxhetit për libra nuk e bën Ministria e Financave, nuk e bën as sot, as nuk e bën, ka bën të kalumen. Ministria e Financave ndon kufit buxhetor, shpërndahen qarkoret buxhetore nëpër organizata buxhetore të brenda kufive buxhetor, mandej ministrat e financave, ministrat e, po mënoj, ministrat respektiv, këtë rast ministri arsimit, ullet dhe e bën planifikimin, në bazë të kufive bugjetor që ja caktan Ministria Financave. Në gjatë kohë sa keni qenë Ministra Arsimit, a është diskutu në Ministrinë Arsimit për stoqit e grumbulluara në përshkolla? A keni marrë ju ndo një raport, apo në ndo një nga takimet që i keni pasur me DKA-t? A është adresu kjo problematik për drejtorve të shkollave? Mua personalisht nuk më kujtuat që kemi diskutu, kemi pas në ndo një takim të më thonë lidhur me këtë. Unë e kam qenë sepse në atë periudhë, dhe më thonë ka ndodhë rishikimi i buxhetit, na kemi trashëguar një buxhet nga qeveria paraprake, ka ndodhur rishikimi i buxhetit periudhën derisa është janë mbyllë shkollat, jemi marrë kryesisht me këtë, domethënë kanë qenë me pa dhe me bë planifikimin e buxhetit, sepse është bën i parlloj rishikimi i buxhetit dhe mandej më një herë ka ndodhur siç e tash pandemia dhe prej datës 19 mars e tutje kemi qenë ekskluzivisht në pandemi dhe kemi qenë të fokusuar të këmësimi online. Nuk më kujtohet që ka pasur, sigurisht ka pasur, dhe me thonë, komisione ka qenë kepshti funksional dhe komisionet e tjera, po nuk është që kemi pas diçka tjetër. Veç për korekci, edhe njëherë ju thatë, kur thatë se keni përfundu detyre në masht? Në masht e kemi përfundu me 4 qëshur. 4 qëshur. Të vitit? 2020. 2020, në regull. Gjatë kohës po, gjatë kohës se unë e kom pas një diskutim edhe me ministrat e tjerë për material për këtë komision, moshti e kanë zirë vetë një uzim administrativ, normalisht kjo si pasoj e evidentimit të gjendjes në përshkolla, raporteve të auditorit edhe feedbacku që e ka pas prej DKA-ve, e kanë zirë një vendim me datën 14/8/2020, i cili i është drejtu DKA-ve për stoqet e grumbulluara në shkolla. E, na po flasim për një periudhë para prake, kur ju, e qartë, për unë po flasë, a është adresu si problematik që mas ne i marë deri të kjo vendim, po në takimet që ju i keni pas, nuk është përmend, po thani. Nuk kujtohet që unë ka marë pjesë në takimet e tila, dhe më thonë, ka mujtë me qenë proces në vazhdimësi. Edhe pse në kohë të pandemis, më interesonë si është bosh